Qendra tregtare ETC Gustivar do të ndaj çanta të pajisura me mjete mësimore për nxënësit që vijnë nga familjet me status të rrezikuar social. Këtë aksion të përvitshëm, ETC e organizon në bashkëpunim me mediumet lokale, nëpërmjet të cilave u bëri thirrje prindërve që nuk kanë mundësi të sigurojnë këto përgatitje shkollore për fëmijët e tyre, të shkojnë dhe t'i marrin si dhuratë nga ETC. Kështu deklaroi Besnik Rejka, menaxher i Elkos Group në Maqedoni, duke theksuar se ajo që duhet të prezantojnë gjatë marrjes së kësaj dhurate është një dokumentacion se janë shfrytëzues të ndihmës sociale. Kjo me qëllim që kjo ndihmë të përfundojë tek nxënësit që vërtet kanë nevojë. ETC Gostivar edhe këtë vit, si çdo vit tjetër, ka bërë organizimin e shpërndarjes së donacionit me çanta për fëmijët që të kanë një gjendje më të rënduar sociale. Çantat përmbajnë në vete edhe pajisje tjera elementare, fletoret, lapsat, vizoret dhe gjitha pajisje tjera përcjellëse të cilat i duhen për të vijuar një mësim të rregullt në shkollë. Shpërndarja këtyre çantave do të bëhet në ETC. Kjo është bërë si organizim edhe mendimin e mediave lokale, të cilët do të përçojnë informatën deri tek shiquesit dhe nxënësit të cilët kanë nevojë për çanta për të shërbyer në shkollë. Ata mund të vinë në ambientet e ETC-s në Gostivar dhe nëpërmjet dokumentacionit i cili lëshohet nga institucionet sociale, mund ta prezantojnë dhe nëpërmjet saj na ne identifikojmë që nxënësi me të vërtetë mund ka nevojë për të marrë këtë donacion. Qëllimi kryesor i këtij donacioni, sipas tij, është që asnjë fëmijë të mos e ketë brengën e furnizimit me çantë dhe mjete mësimore dhe të gjithë nxënësit të gëzohen në mënyrë të barabartë këtij fillim viti shkollor. Qëllimi jonë është që të gjithë nxënësit të ndihen të barabartë me shokët dhe shoqet e tjera të cilat vjojnë mësimin dhe në një formë ose në një formë tjetër t'i plotësojmë nevojat elementare për të vijuar në mësim të rregullt. Të gjithë nxënësve ju urojmë suksesin e mësime dhe ne do të jemi çdoherë dhe kurdherë që të jetë nevojshme pranë tyre. Ndryshe, ETC Gustivar gjithnjë ka treguar kujdes dhe vëmendje të veçantë për kategoritë rrezikuara sociale, duke organizuar aksione të ndryshme humanitare. Ndërto veçojmë aksionin e përvitshëm të furnizimit të nxënësve të shkollave të qytetit me çanta, pajisje shkollore dhe veshmbathje, pakot humanitare për familjet sociale, ndihma për familjet e pësuara nga fatkeqësitë ndryshme dhe aksione të tjera në ditë të shënuara. Ajo që është e rëndësishme, aksionet realizohen larg syve të opinionit, duke ruajtur privatësinë e pranuesve të këtyre dhuratave. Kjo sidomos kur bëhet fjalë për fëmijë, të cilët më pas mund të paragjykohen në shkollë nga bashkëmoshatarët e tyre. ETC Gustivar gjatë këtij fillim viti shkollor ka qenë destinacioni më i frekuentuar nga nxënësve për shkak të ofertës së gjerë dhe kualitative të mjeteve dhe pajisjeve të ndryshme shkollore.